Yemiş şunu da nalëshëm në fund edhe për personelin tonë, për të ekspozuar gjatë kësaj periudhe ndaj virusit COVID-19 dhe vaksinimi ishte gjëja më e mirë që personeli mund të bëjë. Mësuam që kam mjek që nuk e kanë pranuar ta bëjnë. Nuk kam informacione. Konkretë mund të jetë. Kolegët që njohë ose kolegët që punojnë në përditshmëri e kanë bërë. Ndoshta kolegë të tjerë të cilët janë aktualisht infektuar me COVID-19 mund të mos jenë. Keni përfunduar procesin e vaksinimit? Po, sa për përfundova procesin, jam u pritur tani 20 minuta, sipas protokollit. Dhe më tutje do vazhdojmë jetër, edhe punën. Ti ndje? Po, të normal, asë ishtë si. Keni ishe shumë të ekspozuar gjatë gjithë të... Pa tjetër, që është e vërtet. Unë nuk e kam kaluar, e ndet pak klinikisht, asë laboratorikisht, por në kontakte e jemi. Kjo ishte doza e parë që mërë, kur do parë që do vinë pra? Për 3 javë. Për 3 javë. Dhe normalisht, unë personalisht me zipa presë dozën e dytë, që ti jem në qetë me vetën time. Jo rekomandoj gjithve, nëse ka mundësin të bëjë. Ka pas kolegë që e ka refuzuar? Deri tani, në djenin time jo.